A ki gjizi? Barcoleta me kafsh? Barcoleta, s'kam ne jam me kafsh, s'pi di që me tu. Kam shumë për në qitë moment, s'pi më kujtohet, ne jam dodhin e po, kam apet. Nërbeni, shkon në djoll, problem. Beni, shkon. Beni, po. Po, beni në djoll, problem, shkon. Po. Edhe, i thot boba i vetë, thot ben, thot që u shko din dy t'in katë, mërë mi papuqe që i vëmë arru, se po më nërë t'in komë. Shumë. Aha. Edhe del, pa i shumë problem. Del atje hinë në dhëmë të mutra, thot në ka t'ju boba, mjë rej. Mjë rej? Po, mutra. Atu i thot, që fa me s'ko shumë, s'far s'na rej boba njëve. Unë javë dëshmoj. Edhe që i lderën e i thirë pej nolë, ti thirë, bob, a njonën a dyjat. Ajo e budol, dyjat. Edhe ju hini rej muta, ti merë papuqet të shkon jasë më përë. Po pëse i rehke mutra taj? Qëpar zori kështë? Problem. Problem, Beni, problem. Si Beni mo. Si mor është. Krejt foret me Beni njën që shtot problem. A dinin e një tjetër, Arjan? Kemi që si varë në gjarje, njoni të tha, keni të gjuhë për të karikat elektrike, sigurisht, që në përbushë, zakonisht. Po, që i dënojnë... Zotin arrujt. Ama, në grue vetja e ki shpru shpirtin të huna. Ku e di ju në? Maltretime, sene, edhe një të prej ditësh, vjen gruja në shpik, kur e shek, këtu e nëresh një karik, të qatë paska gjithë buhë dhe ti kur së punën, të të qeo dhe për nëreshi një karik, qëtu, po përkërnë të ty special të akon bëhë dhurot. Thot, mu ka rikin apo, thot, ty special. Thot, anja bon të unë, ato dhe prit dhe shtashtin rrim. Qështë që, tani. Isha në shpit të unajt me nusën edhe telefoni pak ma largë e merë një mesaj. E pi thom nusën se, vërtejt asoj, no? E pa telefon në ofermej e jarë një mesaj edhe po thot ama se telefon. E marrë në telefonin e opë e këshyri fotografia jeme atër. Në telefon të nusës. Adho, po më vjenë mire, din, thash, zemër, thash, a fotën teme për mojshë në telefon, po, thash, që ishë jo. Thash, po, qatë ka bo me shti me mojtë fotën teme telefon, jënë e fëmija, jënë, thot, më më inspiru. O, marrë ke mirë, më që një thëjke atë fjollë. Thot, gjdo ditë saherë qëkojnë punë e këshyri, kur këthejna pi punë e këshyri, kur jam e mërzit që me këshyri. Thamë, po pse? Po gjdo ditë e menoj ku me qëfar hajvoni e mërtu. Blerim? Nja që bojmë foto, kem qef edhe me nabodi kush foto.